Një zjarri për masave jo të mëdha pas ditën e sotme ka plohur një shitore në qendrën e re tregtare në qytetin e Tetovës dhe dy të tjera përreth u dëmtuan. Zjarri ka filluar rreth orës 15:20 minuta, ku kanë filluar të digjen fishek zjarret, ku me përhapjen e flakëve është djegur tërësisht lokali. Përveç dëmëve materiale nuk ka lëndime në njerëz. Intervenimi i njësisë të zjarrfikësve ishte i shpejtë. Siç e shihni pas meje, ka kapluar një zjarr në një dyqan këtu në kompleksin e ri, siç i thonin këtu nga Tetova. Dëmat janë materiale, si zakonisht tash është edhe festë dhe fëmijët përdorin mjete pirotehnike të cilët e ka shkaktuar zjarrin edhe shifet shumë qartë nga ajo që kemi gjetë nalt. Deri tash ekipet e zjarrfikësve janë këtu edhe gjithçka është në kontroll. Në vend ngjarje doli edhe sektori punëve të brendshme i Tetovës për të vërtetuar shkaqet e zjarrit.